Bëhet fjalë për çuarjen e 2500 trupave amerikane që të pushtojnë atë ishull. Ndryshon gjë? Jo, nuk ndryshon asgjë. Edhe në qoftë se ata do zbarkojnë atje pa humbje. Pa humbje. Le të marrim opsionin e zbarkimit pa humbje. Pa ata nuk mund të qëndrojnë dot në ishull. Nuk qëndrojnë dot? Po shikoje distancën nga mainlandi, nga toka. Shikoje distancën. Shiko malet. Sa tunele mund të jenë aty të fshehura raketat, artileria, dronët. A mund të qëndroj në një ishull të vogël 2500 marines apo 5000 që si ka? A mund të qëndrojnë dot? Nuk mundet dot. Shumë analistë ushtarak thonë që është e nevojshme për të përmbysur regjimi, pushteti, një ndërhyrje toksore. Sa ushtarë do të donte? Se është një vend çuditërisht i rrethuar gjithandej nga malet, ë? Atëherë. Kufiri verior, verilindor, është nuk është armiqësor, se është Afganistani dhe Pakistani. Nuk është armiqësor për Iranin. Dhe nuk do lejonin... Po normal, nuk është armiqësor, është në mos miqësor është neutral, nuk do vinë, ushtria pushtuse nuk mund vinë nga andej. Është kështu, po. Afganistan, Pakistan. Deti Kaspik është miqësor, sepse ka lidhje direkte me Rusinë, shikon? Po. Azerbajxhani nuk është miqësor, por nuk mund të jetë as armiqësor Azerbajxhani. Po sepse sigurisht lezetuar pak Azerbajxhani një shpërbërje Iranit që të marri... Po, nuk mund të jetë miqësor, nuk është, por nuk mund të jetë armiqësor. Turqia. Unë nuk besoj që Erdogani do bjeri në kurthin e planit gjeostrategjik izraelit. Sepse një luftë midis Turqisë, pra edhe Turqisë, për të pushtuar Iranin, do të shkaktonte kaosin më të madh për sa i përket rendit, sigurisë, emigracionit dhe do të çimentonte kauzën kurde për një shtet të pavarur. Si mund t'i mbajë Turqia kurdët e vet, 18 milion kurdët e vet? Si mund t'i mbajë? Në një kohë që mund të krijohet një republikë tjetër në veri. Po se në Irak është bërë. Po, rajon autonom. Si mund të mbahet? Dhe unë mendoj që Turqia nuk mundet dot. Atëherë, e vetmja rrugë e ushtrisë toksore është Iraku, shikon fushën? Po. Ajo pjesa fushore. Ajo pjesa fushore e cila 8 vjet luftë aty. Po pra, është bërë 8 vjet luftë, e cila bllokohet nga masivi malor. Direkt mbrapa. Edhe rruga e dytë është zbarkimi i korpusit të marinsave këtu. Te pjesa jugore. Ja, shiko plazhet. Po. Këtu poshtë. Po fillojnë malet. Por bllokohet përsëri nga masivi malor. Të pretendosh të bësh një operacion desant ajror për tek plateja, shikon fushën mbrapa maleve? Po, po distanca nga deti, nga forcat që zbarkojnë nga deti, deri tek fusha, e para ka male në mes, e dyta, me sa shikoj unë, do të jetë paktën 100 kilometër. Dhe s'ka lugina. Dhe nuk, pa dyshim. Jo, sepse janë paralel me bregdetin. Kështu që unë mendoj që opsioni i ushtrisë toksore bie poshtë. Ose do të donte miliona ushtarë. Atëherë, unë mendoj që do të donte një grupim, këto dy grupime do të ishin me të paktën 2 milion ushtarë. Dhe të llogarisje një humbje prej 20 deri në 30%. Do të thonë të lësh 600.000. 600.000 ushtarë. Mundet do të ta përballoj administrata, jo e Trumpit, çdo lloj administrate. Mundet do të. S'mundet do. As administrata kineze nuk As kinezja nuk mundet ta përballoj. Kështu që dy rrugë ka për mendimin tim. Rruga e parë është kjo që ka nisur, i ka dhënë shenjat presidenti Trump, E cila në fund fare do të ndryshojë kushtet e negocimit. Dhe kushtet e negocimit, me sa dhe kemi parë, janë shumë më të rënda se sa ato që u arrit në bisedimet para datës 28. Ose vazhdimin e bombardimeve intensive amerikane dhe izraelite dhe për një periudhë tjetër një mujore, por shumë intensive, të cilat të quhen fitore, edhe të ndërpritet me viktima të mëdha civile besoj. Pa dyshim, me shkatërrime masive, dhe kjo që të quhet fitore. Fitore. Nga ana tjetër, Irani do të bëjë kundërpërgjigjen e vet dhe do të gjuajë ato që sapo i thatë ju. Pikat e çkripëzimit. T'i kthejë prapë në beduin ata. Do t'i çojë në oaze. Do të godasë përsëri, do të rigodasë përsëri gjithë bazat, do të rigodasë më thellësi Arabinë Saudite, sepse testi që ai çoi dy raketa në Diego Garcia, është test psikologjik që u ka thënë, jo amerikanëve, u ka thënë evropianëve. Sauditëve, ju jeni të shpuar. Sauditët, po e po. Po dhe evropianëve, që raketat e mia vijnë deri në Angli. Raketat e mia vijnë deri në Diego Garcia. Mm. Që deri këtu.